fokusi jonë i punës janë nxënësit dhe studentët. Edhe në vendin tonë siguria e studentëve është një element dramatik ku gjitha statistikat dhe gjitha ato shpërfaqjet e le të themi e dhunës brenda shkollës janë bërë shqetësues deri në humbjen e jetëve të fëmijëve. Në këtë kuptim ne mendojmë që fëmijët e këtij vendi janë si ena, pra si uji që merr formë në enën ku e hedh. Fëmijët e vendit tonë kanë marrë formën e rrugës. Edhe kur them të rrugës, sepse kohën më të madhe ata e shpenzojnë në rrugë. Edhe kur them të rrugës, le të themi cila është pamja e rrugës që kanë marrë fëmijët. Shikojeni se si hyjnë fëmijët në derën e shkollës edhe se si sillen në qytet. Fëmijët hyjnë në shkollë me atë fizioneminë e fëmijëve me atlete tuta për shpejtësi lëvizje dhe për aratisje nga kangjillat edhe shkolla. Nga ana tjetër vishen me jukebox për artikulim më të mirë të krahut edhe për lëvizje më të mirë të thikës ashtu siç e kemi parë ditët e fundit. Me të gjithë me kapuç për të shmangur identitetin në rast të konfliktit. Për të mos thënë për qetjen që është tipike kështu e gangsterëve të El Salvadorit. Pa çantë, shkojnë në shkollë pa çantë. Me duan xhepë. Prandaj ne këmbgulim me forcë që ne duhet ta fillojmë disiplinën nga dera e shkollës.